Nuk ishte momenti, por në të njëjtën kohë nuk po zhvullnet tyre për me komuniku për çështjen që i shaftuar. Por thjesht pretendonin me zhvillu marketing politik me shpifje e në të njëjtën kohë edhe me fyerje. Dhe pas një kohë gjatë, natyrisht, mos fillimisht një njeri, pastaj një president. Kështu që nuk e dorej s'kan më afru gishtin dhe huna, por nuk e dorej as një klithje apo belbzim kërcënuar se mund drejtohet ndaj me, prej askuj. A unë dihet i kërcënuar? Po, nuk unë dihet i kërcënuar, se nuk i frikësojnë... Da ju shqetësojnë këto raste? Unë shqetësojnë mos edukata dhe mos komunikimi edhe nivelli urt i komunikimit. Kjo, se për tjera, se të pëse ata ma herët kanë qenë kundërshtarët mi, 7 herë kam su disfat, prej me disi ju kam betu, më rakë më marë gjithmonë me mu, por i falendrej që më kanë votu shumica për tyre për president e vendit, unë i shërbej gjithë dhe vlerësoj se cilin, po i kuptaj.